Në gjimnazin 7 marsi në Tetov në një ceremoni solemne Ahmet Qazimi udhëheqës i sektorit për marrëdhënie me publikun pranë komunës së Tetovës së bashku me udhëheqësin e byros për zhvillim të arsimit Fadilushin dhe drejtoreshën e këtij gjimnazi zonjën Mytyrem Rizaj, ka ndarë akt vendime pune për punë të përhershme për 17 mësimdhënës të cilët profesionin e tyre ushtrojnë pranë këtij gjimnazi. Me këtë rast drejtoresha e gjimnazit 7 marsi Mytyrem Rizaj deklaroi për televizionin Koha se gjatë ditës së sotme janë ndarë 17 akt vendime pune për mësimdhënës të cilët kanë mbi 5 vjet përvojë pune në arsim të mesëm. Sot u bë shpërndarje 17 vendimeve për profesorët që punojnë në shkollën tonë, edhe pse ne aplikuam për 18, mirë po një profesor nuk e plotësonte, nuk e kishte të dhënë provimin shtetëror, edhe 17 sot i morëm vendimet, janë profesorë që kanë punuar mbi 5 vjet përvojë pune. Në ndërkohë, dy nga profesoreshat e këtij gjimnazi, të cilat gjatë ditës së sotme fituan të drejtën e akt vendimit të punës pas plotësimit të kushteve paraprake, deklaruan se marrja e vendimit të punës sigurisht se do të ndikojë pozitivisht në punën e tyre dhe do t'i motivojë ata për të punuar më shumë dhe për të qenë më kreativ në të ardhmen. Unë kam 20 vjet që jam pjesë e këtij institucioni, jam pjesë e gjimnazit të Tetovës me shumë peripeci, me ulje ngritje, me një odise të gjërë, kalvari madh mundimesh. Sot erdha te kjo pikë, pra kam një vendim pune, normalisht që ky është një stimul, është një motivacion më shumë, sepse këtë ne e kemi provuar në çdo konkurs, në çdo moment kur ne e kemi pasur të rrezikuar vendin e punës dhe ato emocionet bëjnë të vetën edhe në procesin mosimor ndikojnë. Normalisht të qenë të pasurit një status në punë, pa diskutim që të bën të jesh më rehat dhe të jesh më kreativ. Normalisht që do të ndikoj pozitivisht ky vendim, sepse kemi një vendim të përhershëm pune, jemi të stabilizuar dhe tani do mendojmë, nuk do kemi në pikpyetje jemi apo s'jemi në punë, ekzistencën tonë, por do të shikojmë të gjejmë metoda sa më kreative, sa më bashkohore për një proces mosimor sa më të mirë. Denes ka imat me mozhnost i sreqa da dobijeme rëshenje za... Sot kishim mundësin dhe fatin që të marrim vendimin për punë për një afat të pacaktuar. Jam jashtëzakonisht i kënaqur për këtë. Besoj fort se ky vendim do na motivojë edhe më shumë në punën tonë, në bashkëpunimin tonë me nxënësit dhe kolegët. Bashkëpunim ky i cili do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Ndryshe, ceremonia e ndarjes së vendimeve të punës për disa nga profesorët dhe profesoreshat e gjimnazit 7 marsi është zhvilluar në një atmosferë solemne ku të gjithë profesorët dhe profesoreshat janë ndarë të kënaqur nga marrja e vendimeve të punës.